Pas arrestimit të 30 vjeçarit Esmerald Balla, i akuzuar për vrasin e Taatit, 62 vjeçarit Enver Balla në 13 gusht, krim të cilin e pranoj edhe a i vetë, policia prangosi dhe e shokun e ti, cili e dimoj të fshite trupin e pajet. 25 vjeçari Edison Braja u arestua, pas i bashkëpunoj me 30 vjeçarin Balla, që pas krimit makabër, të fshinin trupin e 62 vjeçarit brenda një pusi, rreth 1 kilometër larg nga banesa në fshatin Shënavlash, ngjarje që u zbulua rreth 3 javë pasi kishte ndodhur. Moskallëzimi i krimit, veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës dhe fshehje ose asgjësimi i kufomës, janë akuzat që rëndojnë mbi bashkëpunëtorin e krimit, i cili kishte lidhje shoqërore me 30 vjeçarin. Në vend ngjarje janë akoma të freskëta provat e këtij krimi makabër që ka ndodhur brenda familjes në Shënblash të Durrësit. Ktu gjenden litari, por edhe mjetet e tjera rrethanore me të cilat kanë përdorur autori 30 vjeçar, djali i viktimës, së bashku me shokun e tij për të transportuar dhe për të hedhur babain në pus. Në polici Esmerald Balla pranoi krimin, por pretendoi se ngjarja ishte aksidentale dhe se nuk ishte qëllim ta vriste Taatin. Sipas si debati me të nisi për shumën prej 75.000 euro që mungonte në kasafort. Esmerald Balla tregoi se parati nevojiteshin për të paguar punimet e shtëpisë, por e gjeti kasafortën të dëmtuar dhe bosh. Për këtë motiv ai debatoi me Taatin, i cili e kërcënoi se do e vriste duke i drejtuar armën. 30 vjeçari thotë se pistoleta u shkrep në përpjekje për ta hequr babait nga dora dhe ai mbeti i vdekur. Ai tha se në panikë si përmendoi të fshite trupin dhe të denonconte zhdukjen e Taatit, duke gënjur se ishte larguar me një femër deri në momentin që policia zbuloi të vërtetën. Esmerald Balla ka tentuar të fshehë të gjitha provat e ngjarjes për të mos lënë asnjë gjurmë, madje edhe kamerat e sigurisë në banesë ishin fshirë që prej 13 gushtit. Fqinjet mohojnë të kenë qenë në dieni të konflikteve me Zbabe Bir. Ka të shku mirë Babe Bir, më thonë drejtën në komunitetin që ne në rrethon, nuk ka pas nëj sytë për të keqë, ka të shku shumë mirë. Baba dhe djali. Djalin e njohim, verin e njohim, gjithë njohim, kanë shku babe birë mirë. Sa që edhe e martun baben, fëmit, e martu. Ky që i ka bon këtë akt shumëtum, e ka martu baben. Brenda pak muajve, fshati Shënavlash në Durrës është përballur me dy krime të rënda në familje. Në 23 shkurt të këtij viti, opinioni u trondit nga vrasja e Plumetës nga tre fëmijët e tij, të cilët pasi e vranë groposën në kasollën e Baktive.